Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e 41 nga mesime në Shqip. Sot do të shikojmë disa koncepte themelore, të cilat lidhen ngushtë me mënyrën se si funksionojnë collections në përgjithësi. Por në rastin konkret, këto koncepte do të jenë të lidhura në mënyrën se si dictionaries funksionojnë. Çfarë duhet të them me këtë? Ne kemi folur në tutorialin e shkuar se si ne mund të përdorim si qelsa vlera të thjeshta ose tipe të dhënash të thjeshta si integer, strings, double e tjerë. Por nuk kemi përmendur se si të përdorim si qelsa instancat e klasave. Këto janë raste më komplekse. Dhe për të sqaruar këto koncepte, ne duam të sqarojmë fillimisht se çfarë është një hashcode dhe se çfarë është operatori XOR, sepse këto janë njohuri themelore për të parë më tej se si një dictionary i krahason vlerat njëra me tjetrën. Le të shohim fillimisht se çfarë është një hashcode. Një hashcode në fakt nuk është asgjë tjetër, vetëm një vlerë unike që lidhet me një objekt në memorie. Pra të imagjinojmë si kur kemi një tabel shumë të madhe, ku kjo tabel përmban referencat e çdo objekti në njërin kolon dhe kolona tjetër është një ID unike që i vendoset nga ana e programit. Pra kjo ID unike vendoset në momentin kur objekti krijohet. Në këtë moment programi gjeneron këtë ID dhe vendos elementin në këtë tabel. ID-t e këtyre elementave janë integer. Pra, unë kam ndërtuar një lidhje të thjesht për rastin konkret ose për programin konkret që kemi ndërtuar. Në këtë program kemi krijuar dy objekte, person 1 dhe person 2. Person 1 le të imagjinojmë sikur është të lidhur me këtë ID-n e parë dhe person 2 le të imagjinojmë sikur është të lidhur me ID-n e dytë. Nëse dëshironi, në vend të person 1-shit mund të vendosim dhe vlerën e referencës, që mund të ishte një vlerë çfarëdoshme, por për qartësi unë kam vendosur emrin e këtij objektit ose kësaj instance. Në këtë rast, le të bëjmë comment rrjeshtin e fundit për momentin dhe të ekzekutojmë programin. Në qoftë se ekzekutojmë këtë program, do të shikoni që kemi dy vlera integer të cilat janë unike, pra ndryshojnë nga njëra tjetra. Këto vlera unike merren nga dy objektet me anë të metodës getHashcode. Çfarë është operatori XOR? Operatori XOR vepron mbi byte arrays që kanë të njëjtën mallësi elementash, pra ose të ndryshe kanë të njëjtin size. Pra merr si input dy arrays në të njëjtën mallësi dhe kryen veprimin mbi çdo dyshe elementesh në të njëjtin indeks, duke respektuar rregullin si më poshtë. Rregulli më poshtë është që veprimi XOR midis njëshit dhe njëshit jep rezultat 0. Veprimi XOR midis njëshit dhe 0 jep rezultat 1. Veprimi XOR mes 0 dhe njëshit jep vlerën 1 dhe mes 0 dhe 0 jep vlerën 0. Veprimi XOR mund të shprehet ndryshe në gjuhë programimit të ndryshëm ose në platforma të ndryshme. Në gjuhën e programimit C# ajo shprehet me anë të kësaj shenje këto, që në gjuhën angleze quhet caret. Në gjuhën shqipe quhet theks lakor. Pra mund të themi që gjitha këto shenjat mund t'i zëvendësojmë me theksin lakor ose me një caret, dhe themi që njëshi me njëshin jep 0, njëshi me 0 jep njëshin e tjerë. Por shumë mirë mund t'a zëvendësoni dhe me XOR, nuk ka asnjë lloj problemit. Mjafton që t'jetë e qartë se çfarë jemi duke nënkuptuar. Pra themi që 0-ja me 0 me anë të veprimit XOR jep 0, ose mund ta zëvendësojmë dhe me barazim tërësisht. Pra nuk ka asnjë problem. Thjesht mjafton të nënkuptojmë se çfarë jemi duke bërë. Dhe siç mund ta shikoni, rregulli i XOR në fakt është shumë i thjeshtë. Kur dy vlerat janë të barabarta, gjithmonë marrim rezultatin 0. Kur dy vlerat janë të ndryshme, gjithmonë marrim rezultatin 1. Si shembull, le të
kryejm veprimin e XOR mbi dy array shumë të thjeshtë. Marrim 1-1, 0-0, 0-1, 0-1. Vendosim një vi ndarëse dhe vazhdojmë me veprimet. Pra siç mund ta shikoni, dy array janë të njëjtën mallësi. Gjëja e parë, të dy array janë byte array, pra përmbajmë vetëm 1-0. Dhe tani i marrim çiftet një nga një. Njëshi i parë me 0-n e parë janë elementa të ndryshëm dhe sipas rregullave, dy elementa të ndryshëm jep rezultatin njësh. Pra, siç e kemi parë tek rasti këto. Njëshi me 0 jep rezultatin njësh. Dyshja e dytë është njëshi me njëshin dhe kemi thënë që elementat e njëjtë japin gjithmonë rezultatin 0. Dyshja e tretë janë 2-0 dhe siç e thamë, kur elementat janë të njëjtë, përsëri rezultati është 0. Dhe dyshja e fundit është 0-1 dhe në këtë rast nga që janë të ndryshëm, përsëri rezultati është 1. Pra, veprimi XOR mbi këta dy byte array është 1-0-0-1. Ky është një veprim shumë i thjeshtë, por doja që ta merrja si shembull në mënyrë që ta shikonim në mënyrë konkrete se si funksionon XOR operator. Tani, bëjmë uncomment këtë line këtu poshtë dhe klikojmë butonin Start ose ekzekutojmë programin dhe do shikoni 3 numra. Çfarë do të thotë kjo? Numri i parë, ta kalojmë në Notepad që ta kemi të qartë. Madje mund t'i fshijmë të gjitha. Numri i parë është hashcode i person 1-shit. Numri i dytë është hashcode i person 2-shit. Dhe numri i tretë është rezultati që del pasi kemi kryer veprimin XOR mbi këta dy numra. Lind pyetja si vepron ky operator mbi dy numra integer, kur ne tham ai realisht vepron mbi array ose byte arrays. Përgjigjja është e thjeshtë. Merret numri i parë dhe konvertohet në byte array. Un kam një faqe këto që më lejon konvertimin e numrave integer në byte array dhe array i këtij numrit është ky që është gjeneruar në faqe. Pra, është numri i gjatë këto. Le të shikojmë se çfarë array kemi për numrin e dytë. Convert to binary, le të marrim dhe këtë array tjetër. Ta vendosim këto. Tani, rezultati XOR mbi dy integrat e parë në fakt nuk është asgjë tjetër, por është rezultati XOR i dy arrayve përkatës, të cilët janë në trajt binare. Dhe për të parë cili është rezultati i këtyre dyve, unë kam hapur një faqe tjetër që më lejon të vendosi dy inpute me bazë 2 dhe të kryej veprimin X operator mbi këta dy inpute. Marrim dhe vlerën e dytë dhe them calculate XOR. Rezultatin mund ta marr në trajta të ndryshme, mund ta marr në hexadecimal, mund ta marr në trajt binary. Unë për momentin po e marr në trajt binary. Vlera këto mund të llogaritet dhe me dorë, pra siç e pa më rast, marrim dyshën e parë, llogarisim vlerën e tjerë. Por për lehtësi, unë po e kaloj direkt në trajt decimale dhe them calculate XOR. Në trajt decimale marrim këtë vlerën këto. Pra rezultati do jetë ky numri këto. Dhe siç mund ta shikoni, rezultati që del nga llogaritja e XOR-it midis këtyre arrayve në fakt nuk është asgjë tjetër vetëm rezultati që kemi parë në konsol. Pra rezultati që kryhet me anë të operatorit XOR në programin. Kjo është shumë e rëndësishme ta fiksojmë. Pra çfarë ndodh? Kemi dy numra integer, programi i konverton këto dy numra integer në byte arrays, kryen veprimin XOR mbi këto byte arrays dhe byte array që del pastaj e konverton përsëri në integer. Prandaj shikojmë këto tre numra këto. Objektet në memorje nuk është të thënë që marrin të njëjtin hash code në çdo moment që ekzekutojmë programin. Hash code është i rastësishëm. Pra nuk ka ndonjë rregull konkret.
Mjafton të kuptojmë se është një ID unike për çdo objekt në memorie. Këto dyja koncepte janë shumë të rëndësishme sepse do na lejojnë të kuptojmë se si ne mund të përdorim hashcode për të krahasuar objekte në memorie. Dhe logjikisht lind pyetja si mund të përdorim këto hashcode për të krahasuar objekte. Në fakt është shumë e thjeshtë. Ne do të kuptojmë që dy objekte në memorie janë të njëjta atëherë dhe vetëm atëherë kur hashcodet përkatëse se janë të njëjta. Pra, ky është rregulli primar. Këtë rregull e ndjekin të gjithë collections. Pra, në këtë rastin tonë është the dictionary. Në tutorialin e radhës do shikojmë se si me anë të hashcode dhe operatorit XOR ne mund të përdorim si çelësa instanca të klasave të ndryshme. Në këtë rast do përdorim klasën person. Deri atëherë, mirupafshim në tutorialin e radhës.